Pas takimit të 16, Peshkopia është takimi i radhës i lëvizjes Shqipëria kundër shpopullimit, takimi cili u zhvillua me pjesëmarrjen e qytetarëve Dibran. Në panel është diskutuar çështje të rëndësishme, siç janë fenomeni i shpopullimit, censusi dhe marrëveshja Rama-Meloni në lidhje me emigrantët e tjerë. Aktivistja Ulon Kalaja ka folur me tone të ashpra në lidhje me faktin e largimit të shqiptarëve nga Shqipëria dhe me indinjat të thellë mbi vendimet e qeverisë Rama për kthimin e Shqipërisë në kamp refugjatësh. Shumë pas pak ditësh, pritet që këtu të vinë 3200 emigrantët e parë të paligjshëm, kryesisht meshkuj afrikan emigrant paligjshëm, si pasojë e marrëveshjes Rama-Meloni. Sepse ne gjoja ja pas kemi borxh Italisë, po ndërkohë ata që do vinë nuk janë italianë. Ata janë njerëz problematik, të cilët Shqipëria nuk i ka kapacitetet për t'i trajtuar, të cilët në Shqipëri do ndryshojnë demografinë e Lezhës, sepse nuk bëhet fjalë për 3200 siç thot Rama, por bëhet fjalë sipas burimeve të gazetës La Repubblica në Itali, me cilën kam komunikuar drejt për drejt, bëhet fjalë për diku te 36000 vitin e parë. Sipas Kalas, kemi të bëjmë me një agjent për shpopullimin e Shqipërisë, nuk kemi të bëjmë me një lëvizje të lirë siç politika do ta quaj rëndomt. Dibra dhe Kuksi, mendoj unë, janë dy qarqet pilot se si qeveria shqiptare ka dashur ta shpopulloj Shqipërinë. Dhe duke qenë qarqe pilot, këta duan ta shtrinë të gjithë të histori në gjithë territorin Republikës së Shqipërisë. Shqipëria po shpopullohet dhe numrat janë të frikshme. Këta e para nuk po nxjerrin rezultatet e censusit, siç e dini mirë, na u tha fillimisht që në muajin shtator do dilte censusi, pastaj e shtyn në muajin nëntor, pastaj e shtyn në muajin janar, tani na thonë që do dalin qeshor, as sot e kësaj dite nuk e dimë a do ta nxjerrin qeshor apo jo. Po edhe sikur ta nxjerrin, çfarë do të thonë? Çfarë do të thonë që në Shqipëri kanë mbetur më pak se 1 milion e gjysë banor? Kjo është e vërteta. Ne kemi burimet tona alternative brenda Instatit, Institutit Statistikave, ku na thonë që në Shqipëri kanë mbetur më pak se 1 milion e gjysë banor, nga regjistruesit që janë marrë me censusin.